Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha në Vorë se një qeveri e zgjedhur nga krimi nuk ka prioritet të zgjidh problemet e qytetarëve. Ai tha se faturat që qytetarët paguajnë çdo muaj nuk u shërbejnë shqiptarëve, por pasurimit të kryeministrit. Kreu i opozitës tha se 27 janari nuk është vetëm një protestë politike, e thirrur nga disa parti, por ajo do të jetë një goditje që shumica absolute e shqiptarëve do t'i japë pakisës që qeverisë me krimin. Ky është plani, ky është vendimi, kjo është vendosmëria e demokratëve, t'i japin shqiptarëve një qeveri, e cila parat nuk i çon tek oligarkët, por i çon tek qytetarët. Çmimi i energjisë, çmimi i naftës, çmimi i ujit, çmimi i ushqimeve bazë, janë shqetësimet themelore të njerëzve. Papunësia, varfëria, mungesa shpresës, janë pasojat e drejtë për drejta të këtyre mbyllëzyrave që janë dhurata dhe prodhimi vetëm i Edi Ramës për popullin. Basha tha se një qeveri që nuk ka pakt me krimin do të kishte prioritet amnistin për të çliruar qytetarët nga pagesat e prapambetura dhe për të anuluar vendimet korruptive për vjedhjen e shqiptarëve nëpërmjet koncesioneve. 200 milion është borxhi total i shqiptarëve ndaj Keshit. 200 milion është fatura që shqiptarët paguajnë vit për vit për 5 koncesionarë, për 5 derrat krimit dhe korrupsionit që ndajnë palat me Edi Ramën. Nuk ka asnjë arsye se një qeveri që e ka lidhur fatin me njerëzit të mos bepres me një herë këtë marrëdhënie kriminale korruptive, të shlyhe borxhin ndaj Keshit dhe të çliroj qindra mijëra familje shqiptare nga zgjedha e kamatave të padrejta të Keshit apo nga menzyra e rritjes së çmimit të ujit. Kryetari i Partisë Demokratike buri në dukje se përmes protestës shqiptarët do të imponojnë largimin e një qeverie që ai e quan ilegjitime dhe krijimin e një qeverie antimafia e cila sipas tij do të përfundojë reformën zgjedhore dhe do të çlirojë drejtësinë dhe vendin nga krimi.